Unë duhet një kosisht të ju falenderoj shumë për kontributin që ju keni dhënë, edhe për suksesin te për evident Televizia Socialiste për Integrim në zgjedhjet e 8 majt. Dhe ky sukses i cili mban në nënshkrimin e kontributit dhe sakrificave të mira të rinjve të Liris në Tiranë dhe në të gjithë vendin, natyrisht që ka marrë edhe vlerësimin e merituar. Nga 550 këshilltar që ka fituar Lëvizja Socialiste për Integrim në gjithë vendin, janë përfaqësues të Lëvizjes Rinore për Integrim. Mendoj se kjo është në një raport shumë të drejtë me kontributin që të gjithë antarë simpatizantët kanë dhënë për suksesin e Lëvizjes Socialiste për Integrim në zgjedhjet e 8 majit, por unë jam i sigurt që në zgjedhjet e tjera ky përfaqësim do të jetë akoma më i lartë. Suksesin e detajueshëm të Lëvizjes Rinore për Integrim, që është forumi rinor politik më aktiv dhe më i spikatur në pjekurinë e arritur tashmë pas kaq vitesh sfidash që ju keni kaluar me shumë sukses, në aftësinë tuaj për të zgjeruar në mënyrë të pandërprerë me të rinj të tjerë, dhe natyrisht këtë bazoj edhe në vizionin tuaj, i cili është një vizion afatgjatë, i cili tashmë ka treguar se është i vizioni qëndrueshëm, është vizioni të ardhmes së gjithë të rinjve shqiptarë dhe i vetë vendit tonë, është një vizion i cili si bosht themelor ka integrimin.